Për të mësuar më shumë rreth ecurisë së procesit votimit në Maqedoninë e Veriut, do të kemë në komunikim të drejtë për drejtë nga Shkupi gazetaren Evi Shkopi. Evi, të përshëndes, si është zhvilluar deri tani procesi i votimit, da janë shënuar problematika apo incidente? Përshëndetje, deri tani procesi i votimit ka rjedhur i qetë. Sipas asaj që njoftoi Ministria e Punëve të Brendshme, nuk janë konstatuar shkelje serioze të prishjes së rendit dhe qetësisë publike, megjithatë edhe pa fare nuk ka kaluar, sepse në Shkup dhe Shtip janë regjistruar dy raste të fotografimit të fletës së votimit, ndërsa në Radovish është konstatuar se një votues ka treguar fletën e votimit, njërit prej vëzhguesve. Gjithashtu në komunën e Çajirit janë gjetur flet palose në xhamat e veturave, të cilat ju bënin thirrje qytetarëve që të bojkotonin procesin e votimit, por gjithashtu janë vërejtur edhe dy grafite. Një nga raste që konsiderohet pak sa më serioze, gjithashtu edhe gjetja e një kokteili molotovi të shpërthyer në korridorin e njërit prej qendrave të votimit. Duhet të theksojmë se Komisioni Shtetëror Zgjedhor, të dhënat e fundit pra të Komisioni Shtetëror Zgjedhor për procesin e votimit, rezultojnë për orën 13, ku sipas këtyre të dhënave, gjithsej të drejtën për të votuar e kanë ushtruar 26.35% e qytetarëve, por duhet të kemi parasysh që bëhet fjalë për 1720 vend votime nga 3840 sa janë gjithsej në nivel republikan. Krahasuar pra me zgjedhjet e kaluara, duhet të kemi parasysh se të dhënat e Komisionit Shtetëror Zgjedhor tregojnë se këtë radhë kjo përqindje është për 10 më e lartë se sa në procesin e kaluar. 104 persona nuk kanë gjetur emrat e tyre në listën zgjedhore, duke kontaktuar kështu edhe me Komisionin Shtetëror Zgjedhor. 9 prej tyre janë hedhur poshtë, duke u arsyetuar se ka pasur arsye specifike pse emri i tyre nuk është në listën zgjedhore, dhe të tjerat po procesohen nga Komisioni Shtetëror Zgjedhor. Gjithashtu gjatë paraditës përfaqësuesja e Odir, ku një numër i madh i vëzhguesve ndërkombëtar janë angazhuar për monitorimin e proceseve zgjedhore, kishte vizituar dy vend votime. Por duke konstatuar procesin si të qetë dhe pa probleme, me gjitha të, tha se nesër do dalim me një pasqyrë më të detajuar. Rezultatet e para në procesi i votimit jo zyrtare priten në orën 23. Evi, falenderoj për gjitha informacionet që përcollën në këtë komunikim të drejtë për drejtë nga Shkupi.